Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Boin, mirë se takohemi së bashku në emisionin ton të përjavshëm Hapësirë Lirë. Kam derë dhe kënaqësi të jetë mysafiri jon i këtij emisioni nënkryetari i Parlamentit të Malit të Zi, zoti Genci Nimanbegu, të cilin e falenderoj që gjeti kohën edhe për kundrejt angazhimeve dhe obligimeve të shumta. Mirë se u gjetëm. Mirë se keni ardhur këtu në kabinetin tim dhe ju falenderit për mundësinë që të zhvillojmë një bisedë së bashku. Atëherë gjatë këtij emisioni neve do shpalosim veprimtarinë tuaj, jetën tuaj natyrisht, duke përmendur gjitha atë përkushtim dhe angazhim që juve keni dhënë ndër vite për popullin shqiptar. Në fillim do doja të mësonim disa të dhëna të biografisë tuaj, kur dhe ku keni lindur, si do të mësojmë në lidhje me shkollën tuaj fillore dhe të mesme. Po, unë rastisht si shumica qytetarëve të Ulqinit jemi lindur në spitalin e Tivarit, por në biografinë time tek që jam vendlindjen e kam Ulqinin, vi nga një familje e cila origjinën e vet di për Ulqinin dhe kam lindur në vitin 1971, domethënë tash po bëhen mjaft vite pas, dhe shkollën fillore, shkollën e mesme e kam kryer në Ulqin. Shkolla ime quhet Boshko Strugar filloria, është fare pranë aty ku jetoj në Kala, kurse shkolla mesme është vetëm shkolla mesme në ato kohë në komunën tonë, është gjimnazi apo shkolla Vëllazërim Bashkim, ende ka atë emër, dhe aty kam përfunduar drejtimin për turizëm, ashtu i quajturi. Profesioni ishte teknik i turizmit, ishte një parapregatitje për Universitet Ekonomisë ose drejtimet në turizëm. Kam qenë nxënës i shkëlqyeshëm, kam fituar Luçën, të pastërt në shkollën fillore, por interesimet i kam pas të shumta, kam qenë aktiv në çka aktivitete qoftë sportive, qoftë shkencore, shumë lëndë më kanë pëlqyer, nga matematika drejt ke historia, dhe ka qenë një vit si për të gjithë. Fëmijëria është koha besoj më e lirë, më e lumtur e njeriut, dhe gjithë besojmë që ato kohë nuk përsëriten më, por si shumë njerëz nga Ulqini, nga Mali i Zi, kemi pasur një rini të qetë, të thoja. Periudha më e rëndësishme ndoshta ose ka pasur shumë evenimente që kanë ndikuar në të ardhmen, por për ne duhet veçuar tërmeti i vitit 1979. Unë atëherë isha fëmijë 7 vjeç e gjys, por kujtohem pasojat e tij dhe te në shumë kohë jeta është nda para dhe pas tërmetit. Si tani ndoshta për disa gjenerata para lufte apo pas lufte, por ajo ka qenë një ndarës e jetës në komunitet që ka qenë Ulqini, i cili ka qenë komunitet që pas tërmetit ka përjetuar një zhvillim i cili ka ndikuar edhe në ditët e sotme. Atëherë me interes do ishte të dinim edhe mbi gjendjen tuaj familjare, të mësojmë për bashkëshortën tuaj dhe fëmijët tuaj. Me çfarë merren dhe ku ndodhen ata? Po, ne jetojmë, siç thash, në Ulqin, jetojmë në Kala, në shtëpinë familjare, e cila ka ndërtuar baba dhe nana ime. Jemi martuar nga viti 2002, bashkëshortja është Vahida, Hasanaga e lindur, dhe kemi 2 fëmijë, vajzën Lisën, e cila tani është 16 vjeçare, mëson për pikturë në shkollë të mesme të Cetinës, kurse djali është Joni, ai është 12 vjeçar, është në shkollë fillore në klasën e 7 dhe si të gjithë prindët kemi dëshirë që ato nga ne të mësojnë vetit tona të mira, po jo edhe ato të cilet nuk janë aq të mira, po vetit e këqija, por si duket këto të ndikoj edhe kushtet jetësore. Për tani jam shumë i kënaqur edhe me familje, edhe me fëmijë, dhe i falenderohem edhe Zotit, dhe i falenderohem edhe mundësive që më është jap që të kemi një familje të tillë. Gëzohemi edhe neve, me qenë se keni një familje jashtëzakonisht të shëndoshtë dhe
të prirë. Atëherë, puna juaj e përditshme është mbi 80 kilometra larg shtëpisë, po gjithashtu puna juaj kërkon që her pas here të largoheni edhe jashtë shtetit, duke qëndruar edhe me ditë. Si ndikon kjo gjë tek ju dhe tek familja juaj për të qenë larg atyre të zemrës? Po përzgjedhja e kësaj lloj pune, domethënë pasojat e mira po të këqija dhe përgjegjësia për to më takon, do të thoya personalisht mua. Unë kam pasur një mbështetje nga familja për këtë profesionin e fundit të cilin e ushtroj, që të thoj profesionit të qenurit politikan, dhe si pasojë e saj ndoshta tani që jam deputet këtë periudhën e fundit. Kjo jetë ka edhe ndoshta një lloj sakrifice të cilët qytetarët të thjesht nuk e dinë, nuk e vërejnë. Ne jemi shpeshherë larg familjes, jemi larg fëmijëve dhe nuk jemi kur ato i kanë nevojat e përditshme. Dhe brenga ynë kryesore, apo e jemi si baba në këtë aspekt, si bashkëshort apo si djalë, është që disa ngjarje as nuk i kontrollojmë sa duhet dhe është në duart të afërmve tonë, por edhe në si rrjedh situata. Shpresoj që kjo mos t'i laj pasojë negative, siç e ka më parë së pari fëmijëve, se unë besoj që për jetë duhet punuar shumë. Besoj që njeriu në përjetë duhet me ecë me një ndjej ndershmërie dhe përgjegjësie. E cek shumë herë, sa herë është ndoshta rasti në këtë lloj emisioni që të cek, që unë ndej vendin krenar për atë çka jam, ku jam, vetlindja ime, origjina etj. Etj. Dhe kam dëshirë që njerëzit atë jo ta vlerësojnë, por ndoshta të jenë edhe ata të tillë. Ne nuk mund të dalim shumë shpesh nga lëkurat të cilat na është dhënë, se shumë zgjedhje në jetën tonë nuk i kemi bërë ne, por na ndhëruar, qenurit shqiptar, apo të kemi një besimit fetar, apo linde një vend pranë detit ose larg detit, në mal, në fush. Këto janë gjëra të cilat nuk janë përgjigje jonë, por çka është përgjigje jonë është si të jetojmë, si të sjellemi me të afërmit, me fëmijët tanë, me miqtë tanë, dhe besoj që njeriu nuk duhet të bëjë diferencime. Të gjithë njerëzit janë të lirë në përgjigje, por edhe në të drejta, dhe kështu që edhe të drejtat që ne i kërkojmë si politik duhen të jenë të tilla, edhe si komp duhen të jenë të tilla që drejtat të cilat i duan për veti të jenë drejtat edhe për të tjerët, jo të kenë elemente diskriminuese, dhe çka edhe në ligjet e malit të zi ceket, por shpeshherë nuk është implementuar sa duhet, është një kur strukturat të cilat ndoshta kanë pësuar diskriminim gjatë viteve, duhet një element më pozitiv i cili quhet aksione afirmative që gjendja të përmirësohet. Sigurisht që në aktivitetet tona politike kemi punuar, kemi folur për të, por me thënë drejtën, shpeshherë nuk jam i kënaqur me shpejtësinë e realizimit të drejtave tona, por kjo është një situatë e cilën nuk ndryshohet vetëm me një vullnet apo me një strukturë politike, duhet kohë të diçka të pjeket, të pranohet nga shoqëria, dhe ka shumë procese të cilat, edhe pse shpesh e cekin, është populli ynë, është popull i pakënaqur, kështu e vlerësoj në kohën e fundit. Pakënaqësia vjen nga ndoshta një lloj historie të evitimit të drejtave të cilët do ishte mirë t'i takonte, të kenë akses në punësime më tepër, të ketë investime më tepër, të jenë më të sigurt në të ardhmen, të sistemi shëndetësor apo shkollor të jetë më i mirë. Por nganjëherë edhe shpejt harrojmë nga jemi nisur. Ku ishim, në çfarë nivelit ne shumë vështirë mund të jetojmë, e duam drejtat dhe të kemi kushtet si në Gjermani, se ndoshta për ne shqiptarët e malit zi, Gjermania është shteti më pozitiv kështu kur flasim. Dhe i duam ato drejta, dhe me plot drejt. Por edhe sjelljet, qoftë pushtetarëve, qoftë institucioneve, duhen të jetë si gjermane, edhe nuk janë.
ky është problemi kyç në implementimin e ligjeve, në implementimin e drejtave, të cilat shpeshherë nuk e përcjellin nevojën e qytetarit, por si çdo gjë duhet kohë që të takohet me qytetarët, të shpjegohet, të shikohen mënyra sa më mirë që të realizohen drejtat. Besoj që drejta kërkush ta fal. Duhet punuar që ta fitosh dhe çka tregohet duhet edhe punë që të mbrohet ajo që është arritur. Unë dua zotin Nimanbegu t'ju kthej sërish të vite mbrapa, bëhet fjalë për afro 30 vite, momentin kur juve vendosët që të arsimoheni, pra me arsimimin e lartë vendosët fakultetin ekonomik. Përse kjo zgjedhje? Së pari filluat në Dubrovnik, duke qenë se gjendja siç ishte në ato vite, juve e vazhduat dhe përfunduat në Podgoricë. Pse kjo zgjedhje dhe cili ka qenë synimi juaj duke marrë parasysh këtë drejtim? Po, ato ishin kohë fundit të brishtësisë apo të qenurit i ri. Para 30 vite ishte viti 1980, ende edhe pse ishin filluar, që ka ndikuar shumë, jo vetëm në jetën time, por në jetën e shumë njerëzve, janë vitet kur nacionalizmi në shtetin e Jugosllavisë ishte në rritje, kishte lëvizje të shumta për demokratizim, për drejta nga Slovenia deri në Kosovë. Dhe unë ka përzgjedhur jo drejt për drejt fakultetin ekonomik, por drejtimin ekonomik në fakultetin për turizëm dhe tregtitë e jashtme të Dubrovnikut, për arsye që kisha dilema. Vija nga një familje që ka traditë të jetë detare, të ketë në det, dhe kjo tradit është shkputur me babain tim. Më thanë gjyshi, stërgjyshi e tjerë, ne e dim që ishin detar, kapitan, apo pronar anijesh, agja im edhe në atë kohë ishte në oficier detar, ande ishte edhe kapitan, por aty kisha një dëshirë që mos të pritet tradita me mua, por dhe ndoshta si lloj kompromisit kam përzgjedhur që të studioj në Dubrovnik, i cili është qytet edhe në det, por edhe ndoshta mund të merret një arsimim që ka lidhje me të ardhmen, të cilën ndoshta është e afër me ne nga sfera e turizmit, por e sfera e kontakteve ndërkombëtare, ashtu që ishte përzgjedhja fillimtare në vitin e parë ishte fakulteti për tregtitë të jashtme. Por me njëherë pas ushtrisë u ka filluar një vit studim në Dubrovnik dhe sapo kemi filluar vitin e dytë me një tetor 1991, forcat e armatës jugoslave dhe i vlerësojnë si serbo-malazeze, forcat paramilitare, por nga Trebinja, nga ana Herceg-Novit kanë sulmuar Dubrovnikun, dhe unë kam kaluar edhe me disa shok, edhe një shoqe nga Ulqini, edhe një periudhë ku është bombarduar Dubrovniku, kemi bashkëjetuar me qytetarët e Dubrovnikut, të cilët janë treguar shumë të kujdesshëm ndaj ne si student, dhe në nëntor të vitit 91 jemi kthyer, kemi arritur që të dalim nga ai rrethim, nga gjendja ushtarake, dhe regjistrimi im pastaj në fakultetin ekonomik të Podgoricës është bërë më së shumë njëherë nga arsyeja që të vazhdohet studimi, por hapat e para që mos të isha i kërkuar nga ushtria, nëse nuk i regjistruar për universitetet të tilla. Por mandej unë kam përfunduar fakultetin në Podgoricë, drejtimin e menaxhmentit në fakultetin ekonomik, dhe me atë profesion kam filluar ndoshta fazën e dytë të karrierës sime. Pas përfundimit të shkollimit, unë kam punuar shkurtimisht në një organizat, një firmë private Primus, por jam drejtuar, mandej jeta më ka drejtuar në një
drejtim humanitar më tepër. Këto dua të ndërlidhem me qenë se përmendet edhe organizatën ku juve keni punuar më njëherë mbas diplomimit, pra angazhimet tuaja përpara postit të nënkryetarit të parlamentit të Zi, të parlamentit të Malit të Zi kanë qenë të shumta, duke ja filluar që nga viti 1997 në ndërmarrjen primus electronis në ushqim, pastaj keni punuar në programin botror të ushqimit të Kombeve të Bashkuara nga 1999 deri në mbyllje pra në 2004, mos qofsha gabim, pastaj keni punuar si dhe drejtori përgjithshëm i shoqatës së biznesit në Ulqin nga viti 2004. Si do ne përshkruanit këto angazhime tuaja, sa kanë luajtur rol të rëndësishëm në veprimtarinë tuaj politike më vonë? Dhe a kanë luajtur rol? Po sigurisht që kanë luajtur, gjithë ato hapa janë vetëm gurë të cilët e kanë ndërtuar atë shtëpinë e karrierës sime. Shpesh herë ato ishin edhe rezultati jo të, do të thoja, një cilësisë të cilën unë e kisha, të cilën më dallonte nga të tjerët, por ndoshta unë isha pak më aktiv nga shoqëria, sepse shembull besoj që në karrierën time shumë kanë ndihmuar angazhimi në vitin 1999 në një shoqatë humanitare drita, të cila është organizuar kryesisht për ndihmën e vendosjes apo strehimit apo ndihmesës të refugjatëve nga Kosova. Ajo në një mënyrë ishte edhe referencë që të punoj për organizatën e Kombeve të Bashkuara, që ishte, do të thoja, një eksperiencë e re, edhe pse kam jetuar e kam punuar në Podgoricë, sistemi i punës atje ishte sistemi huaj. Sistem i Kombeve të Bashkuara, i cili përpos kvalitetit të punës kërkon atë cilësi më të dëlluar se sa do të jepet në kushte normale në shtetin e Malit Zi apo në Maltezi atëhershëm. Por gjithë aktivitete janë, do të thoja, japin një ndikim apo japin një element shtytës në secilin njeri dhe është nga ai si do të shfrytëzoj. Por sigurisht ndonjëherë njeriu është disa punë ndihmohen nga fati, jo nga vet kvaliteti apo çka meriton njeriu. Babai im shpesh më thonte një fjalë, pyeste, kishte një vizitë isha në Dubrovnik dhe unë atë kohë nuk shkojsha rregullisht në ligjërata. Por atë ditë kur ka bërë një vizitë të papritur, ai tha, më gjeti në fakultet. E tha, shumë mirë në fakultet je. Çfarë kuptimit? Në të kuptim që edhe nëse nuk jenë ligjërata në atë rreth të universitetit, ke kontakte, ke njohuri dhe mund të mësosh diçka të re dhe mund të lëvizësh. Ai i cili rri në shtëpi, në kafe apo nuk ka lëvizje dhe aty rezultatet edhe vijnë ngadalë. Besoj që i duhet secilit njeri të ketë edhe elementin e iniciativës për të ndryshuar gjendje, për të kërkuar diçka të re, për ato njerëz të cilët pajtohen me statusin e tanishëm, status quo që kanë, ato vështirë mund të presin që të ndërtohet diçka re, diçka më e mirë, kështu që edhe kjo për ne shqiptarët në këtë periudhë të kaluar është treguar si e vërtet. Pasi që kosovarët nuk janë pajtuar asesi me sistemin që ishin në ish Jugosllavi, edhe jo vetëm nga ndihma e ndërkombëtarëve, por nga pakënaqësia e tyre, nga lëvizja e tyre, ka rrjedhuar që ato të ndryshojnë fare statusin dhe të kenë një status që ka njësotshme, jam të menduar në shqiptarët të Kosovës. Juve përmendët organizatën Drita, organizatën humanitare që jeni vetë themelues dhe drejtues i saj, pra gjatë luftës në Kosovë viteve 98-99, me qëllim për të kujdesur dhe për të ndihmuar refugjatët nga Kosova, të cilët ishin të detyruar dhe ju drejtuan gjitha viseve pothuajse shqiptare dhe një numër i konsiderueshëm erdhi dhe në Ulqin. Sa keni mundur juve përmes kësaj organizate aso kohe duke marrë parasysh edhe pozitën e shqiptarëve në Maltëzi, sepse nuk ishte fare e lehtë për të ardhur në ndihmë dhe duke menduar dhe duke parë parasysh edhe pozitën e shqiptarëve si ishte. Sa keni arritur atë qëllimin tuaj dhe të jepni dhe t'ju ndihmoni
e refugjatëve nga Kosova përmes kësaj organizate dhe si ndjeheni sot për atë vepër të cilën e keni bërë dhe keni ndërmarrë para 20 viteve? Vetëm një sqarim. Kjo nuk ishte vetëm iniciativa ime, aty ishin në ato kohë edhe tani bashkëpunëtorët e mi të cilët ishin bashkëthemelues së bashku, më thanë ndoshta do të hynë në një fazë që të përmendej emra, të rrezikohem që dikën të harroj, ishte zotri Xhoda Cekuli, zotri Nazif Cungu, zotri Molla Beqiri, zotri Muni Babazi, Atif Hasanaga, një kryetar i shoqatës ishte Nexhat Kapidani, ishte sekretar është Lirë Llazorja, dhe kishim shumë aktivistë tjerë të cilët kanë ndihmuar në themelimin e saj. Kjo shoqatë është themeluar edhe në aspekt që pasi që kemi vepruar ditë e parë në vendosjen e refugjatëve të Kosovës në shtëpia private në Ulqin, kemi vuar re që duhet organizim më i mirëfillt apo më i sistematizuar, dhe aty unë nuk jam i tillë që të vlerësoj ndikimin e saj në shoqëri apo jo. Ndoshta vetë koha do të tregoj çfarë pune kemi bërë, por jemi fokusuar që të ndihmojnë të ndërlidhen kosovarët në mes veti, se dini ato janë se paku kanë emigruar ose janë dëbuar nga Kosova në 3 drejtime, drejt Malit Zi, drejt Shqipërisë dhe drejt Maqedonisë. Dhe ato kishin hupur edhe kontakte, ashtu që kemi ndihmuar edhe në grumbullimin e kontakteve, kemi shfrytzuar një hapësirë që është përdoruar nga si qendër për mësimin e kompjuterave internetit, që aty të kemi selin dhe pas një kohë në ndarjen e ndihmave humanitare, kemi grumbulluar ndihma, kemi punuar si urë ndaj shoqatëve tuaja të cilët kanë dhënë ndihma për refugjat, dhe këto kanë qenë të aktivitetet të cilat kemi sprovuar sa do pak që të ndihmojmë në vendosjen. Ju e dini që kriza e Kosovës e kosovarëve ka rënduar gjithë shtetet fqinje, por shembull së pari aty ku kanë dalur ata, nga Rozhaja, Plava, Agucia, edhe Tuzi. Unë në vitin 99 duke punuar në këtë shoqatë në Kombet Bashkuara, programin botror ushqimit, kam pasur takime dhe me aktivista nga Tuzi, Kamelsia, të cilët e kanë themeluar shoqatën e tyre, të cilët ishte për vendosjen e refugjatëve dhe i ndihmojshin si në ushqim, ashtu edhe në vendosjen e tyre. Ju e dini se Tuzi në atë kohë nuk ka pas një lloj hotelesh apo të tilla, dhe ato kanë janë akomoduar në për familje të ndryshme. Di raste për familjar të cilët edhe shtratin e vetë kanë lëshuar kosovarëve, që është diçka që duhet çmuar. Por njeriu vepron ashtu si e ndjen, dhe këtu janë thirrjet janë të panevojshme qoftë nga politikanëve, qoftë nga por liderët apo do të thoja intelektualët gjithmonë me shembullin e vet duhen të tregojnë si duhet të sillen në jetë. Kur ka filluar jeta juaj politike, kur vendosët që të merreni me politikë dhe cila ka qenë arsyeja kryesore që jeni përcaktuar për këtë? Kjo shumë pyetje e vështirë, arsyet kryesore. Si zakonisht sa më i ri është njeriu, i ka pritet më të mëdha. Jeta kalon shumë shpejt dhe shpesh herë pritshmëritë nuk rezultojnë, apo rezultatet nuk rezultojnë me pritshmëritë tona. Ndoshta duhet të them që viti 2005 është ai ku edhe në një mënyrë edhe nisemi në aktivizëm më të madh politik. Unë më herët nuk isha angazhuar në politik, edhe si shumë njerëz edhe mendoja që politika është diçka që duhet dikush tjetër të merret dhe jo të merrem drejt për drejt. E kemi themeluar kryesisht subjektin politik Forcat Demokratike, ku qëllimi kryesor kishim që prezantimi i nevojave dhe krijesave shqiptarëve të tregohet në mënyrë tjetër se çka është treguar nga deri atëherë ishin dy subjekte kryesore politike që ishin në skenën politike, Unioni
dhe Lidhë Demokratike, dhe kemi dashur që posaçërisht përveç elementit kombëtar, të kemi edhe elementin që edhe zhvillimi ekonomik nuk duhet anashkaluar sepse është të lidhur njëri me tjetrin. Se ndonjëherë edhe të drejtat kombëtare, që përdorimi simboleve apo tjera, nëse nuk përcillen me zhvillim të mjaftueshëm ekonomik apo të barabartë ekonomik, atëherë diskriminimi apo ndryshimi i pozitës vazhdon. Dhe kjo ishte elementet kyçe përse u angazhuar në vitin 2000 në politik. Kemi themeluar subjekt politik dhe do të thoja nga ato vite në cikle zgjedhore kemi dalur shumë herë fitues. Shumë herë fitues, që nga viti 2006, ku subjekti politik ka dalë subjekti më i madh në komunën tonë, edhe deri ju pason me zgjedhjet parlamentare vitin 2009, 2012, 2016, ku ne kemi arritur një pozicionim në politikën në mes shqiptarëve të Malit të Zi, por kryesisht, por qëllimi ishte që të përmirësojmë gjendjen dhe me një do të thoja me një element kyç personalisht e unë që mos t'i zhgënjej votuesit të cilët kanë jap besimin. Pra u themelua, u formua një parti e re, një forcë e re, e quajtur Forca e Re Demokratike, ku juve u zgjodhët nën kryetari i saj dhe jeni edhe ditës sot. Si e pranuat juve këtë postë duke marrë parasysh gjithë ato përgjegjësi dhe duke qenë se në skenë po del një parti e re për të gjithë? Si ishte për juve? Po, siç e thash edhe në mënyrë, ndonjëherë nuk e dim çka na pret në jetë, se ndoshta nëse do të jepet mundësi, nuk di sa është e sigurt që ndoshta fëmijëve të mi do t'i sugjeroja që të merren me qoftë edhe me politikë. Por nuk kemi penduar, edhe për arsye që besoj që rezultatet do të shfaqen dhe do të jenë shumë të qartë edhe për qytetarët, edhe puna do të realizohen. Bile jam i sigurt që skena politike shqiptare në Maltezi me Forcën e Demokratike ka fituar një element të re në një mozaikun e cila ne kemi bartur dhe kemi realizuar shumë kërkesa që edhe subjektet më herët janë nisur, por ndoshta nuk kanë pasur mundësi apo nuk kanë pasur këmbgulje, por as përkrahje që të realizojnë disa kërkesa, kemi pasur fatin ne që t'i realizojmë në to periudhat të cilat jemi të angazhuara. Por edhe një fjalim kur kisha në një iniciativë për rregullimin e sistemit këtë ligjit mbi rend dhe qetësi publike në fund të vitit 2018, i kam përmendur, nëse s'kam harruar, të gjithë deputetët shqiptar që ishin nga subjektet kombëtare shqiptare. Edhe përkundër bospajtimeve politike që kam ose dikur kemi patur ndoshta, besoj që bashkëveprimi ynë në një kërkesë rezulton me disa rezultate sot. Edhe pse kërkesat ndoshta ishin, për shembull, për komunën e Tuzit ishin shumë vite me radhë, na ka tekuar neve, kemi pasur këmbgulje, ose që është forca në atë aspekt, por nuk është vetëm rezultati ynë, por është rezultati edhe i atyre më herët, edhe besoj që disa sukseset tona duhen të bartet nga në të ardhmen edhe nga forca zinxhir, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të tregojmë që kemi një vizion politik i cili është në intereset të gjithëve. Nga viti 2009 jeni deputet në Parlamentin e Malit të Zi. Sa keni arritur të realizoni atë çfarë keni pretenduar përmes këtij posti? Juve përmendët disa dhe dhatë disa shembuj, por konkretisht diçka që juve keni arritur gjatë këtij mandati, pra si deputet nga viti 2009. Po, me ju thanë drejtë, unë kam pasur shumë momente të cilat ndoshta duhet cekur si momente të cilat njeriu ndoshta duhet të jetë i kënaqur me realizimin. Është një element të cilë kam qenë shumë krenar, është momenti në vitin 2012, kur edhe si propozues,
por edhe si antar i parlamentin kam arritur që të grumbulloj një shumicë për ndryshimin e planit hapësinor të Malit Zi ku është mbrojt kryporja e Ulqinit. A ishte guri i parë në parandalimin e politikave të cilët kanë tentuar që në krypor të Ulqinit të shndrohet në zonë turistike, për të ndërtohet, dhe kjo mund të them, kam patur rolin e sigurimit të mbështetjeve dhe votave të shumta. Të gjithë deputetët shqiptarë që ishim atëherë në kuvend, ishim numër 4 deputet, kemi votuar pro, por edhe nga subjektet qytetare, malazeze, ashtu quajtur, dhe opozitës. Dhe kjo ishte një kënaqësi e cila ende për shumë njerëz nuk është shpjeguar sa duhet, por është ligjërisht apo faktikisht është elementi kyç në parandalimin e planeve, dhe ato kanë pasuar mandej me punë vite me radhë dhe janë kurorzuar me votimin në kuvendin e Ulqinit në verën e kaluar, që zona e krypores është zonë e mbrojtur natyrore. Kjo është bërë, domethënë, ka pasur shumë punë që të arritet një marrëveshje me qeveri dhe të arritet. Këtu nuk është vetëm merita ime, normalisht unë po e them për momentin e 2012-s, se këtu ka faktorin ndërkombëtar, shoqata qeveritare, subjekte tjerë politike, sepse duhet të jemi të sinqertë, u kam një vot. Për të arritur deri 41 duhet shumë bashkëveprim, shumë partner, shumë ndihmë. Të gjitha kanë të qartë që Bashkimi Evropian, po siç është disa ambasador të Gjermanisë, një kohë të Francës, të Polonisë, kanë qenë shumë aktiv në mbrojtjen e krypores së Ulqinit, dhe kjo edhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës posaçërisht, sepse ato shumë neve si subjekt politik na kanë ndihmuar në marrëveshjet të kaluara. Posaçërisht do të thoya një lloj mbështetje të cilët na kanë jap në kërkesat tona në vite me radhë, dhe posaçërisht për komunën e plot të Tuzit apo marrëveshjet të cilat ishin në vitin 2016. Element tjetër, i cili ndoshta qytetarëve duket i largët, por nuk është aq i largët, është votimi për komunën e plot të Tuzit. Ishte në kuvendin e Malit të Zi në prill të vitit 2017. Ishte, edhe pse në atë kohë kishte zëra që do të jetë edhe një shantazh apo një tradhti, do të votohet, do të ndryshohet, por koha ka treguar që marrëveshja ishte e mirëfillt, dhe që tani me plot krenari subjekt politike në Tuz janë në krye të komunës, dhe ky është rezultati ynë i përbashkët, por unë isha atëherë në emër të gjithë shqiptarëve që i votojnë partitë politike, subjekte politike shqiptare, i cili kanë votuar këtë, dhe ndihem i kënaqur me këtë veprim, dhe do të veçoja disa elemente të cilët kanë të bëjnë me aktivitete ndërkombëtare, është votimi i NATO-s, dhe unë me një koleg i cili ishte në delegacione ndërkombëtare me mua, është zotri Stanishić, është i takon Partisë Demokratike Socialistëve, të kryeministit apo kryetarit të shtetit Gjukanović, i cili shpeshherë kemi folur kush i pari ka votuar në NATO si antar i plot. Ishim në komisione të ndryshme, atje në Asamble Parlamentare votohet, dhe e ruaj edhe atë flet votimin, sepse është një qëllim i yni i cili besoj në një afat të mesëm kohor, 15 vite, do të tregohet se antarësia në Aleancën Veriatlantike është në interesin e gjithë popujve të Ballkanit. Jeni antari i Komisionit për Turizëm, Bujqësi, Ekologji dhe Planifikim Hapësinor dhe i Komisionit për Ekonomi, Financë dhe Buxhet. Antari i delegacionit të përhershëm të Parlamentit të Malit të Zi në Asamblenë Parlamentare të NATO-s, që nga dhjetori i vitit 2016. Sa rëndësishme është që një deputet shqiptar të jetë antari i këtyre komisioneve, dhe çfarë ndikimi mund të ketë pikërisht ky deputet shqiptar në të mirën e shqiptarëve në Mal të Zi? Komisionet janë aty pjesa ku punohet në kuvendin e Malit të Zi. Për shumë qytetarë shikohet që puna e deputetit është kur është seanca plenare dhe kur është drejt për drejt incizimi i parlamenti. Por në komisione zakonisht duhet të punohet më tepër në nivel më cilësor, dhe
Komisionin për Turizëm unë e kam përzgjedhur personalisht edhe për arsye të synimeve tona politike. Ka të bëjë me shumë çështje me traditën tonë, bujësia apo është element kyç ku trevat tona nga sfera bujësia dhe ka një të ardhme më të mirë, do thani jemi zona ku kjo mund edhe më tepër të zhvillohet e avancohet. Gjithashtu nga sfera turizmit është i njëjti komision dhe planifikimi hapësinor. Planifikimi hapësinor është një temë e cila nuk jemi treguar të suksesshëm. Jam të folur në cilësinë ndoshta e ish antarit të kuvendit të komunës së Ulqinit, sepse nuk e kemi kontrolluar hapësirën në nivelin e duhur. Shteti apo subjekte tjera politike kanë pas intenca të ndryshme nga ne dhe këtu ne kemi arritur një sukses. Nëse kujtohet në fillim të këtij mandati, kemi marrëveshje për dakordimin e planit zhvillimor të komunës së Ulqinit së bashku me qeverinë. Kjo ishte një përpjekje kompromisit të marrëveshjes që të aprovohet plani i komunës së Ulqinit, por në dakordim nga kuvendi komunal dhe nga qeveria Malit të Zi. Dhe këtu për mua nga sfera politike ishin disa elemente kyçe, që të vërtetohet që mos të ndërtohet në kryqëporën e Ulqinit, që zona e Ullishtës së Valdanosit mos të dedikohet për ndërtime turistike siç ishte dikur në Tendera, ku ishte një kompani Kubuslux ku kam punuar të demaskimin asaj kompanie që është shfaqur atëherë. Dhe sepse kjo hapësira pasqyrëshe e Ullishtës së Valdanosit, tentimi politik dhe puna jonë politike e vazhdueshme është që kjo t'i kthehet pronarëve. Këtu ka ngjecje në proces, por këto muaj të ardhshme sigurisht ndoshta një mënyrë ekskluzive dhe ndaj jush ne kemi ligjin e cili është i përgatitur dhe besoj që shpejt do ta dorëzojmë në kuvendin e Malit të Zi, një ligj i cili posaçërisht do të trajtojë Ullishtën e Valdanosit, sepse proceset deri tani në mënyrë nuk kanë vepruar në atë mënyrë që të kthehet Ullishta në mes të katastrit, ku janë procese të tjera. Po. Juve në fakt keni qenë edhe kryetar i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Malë të Zi, i cili është ngritur që nga viti 2008. Juve ishit, apo më mirë të themi, u zgjollët në vitin 2013, gjë e cila zgjati deri në vitin 2018. Cilat kanë qenë arritjet tuaja përmes këtij posti, pra duke qenë kryetar i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Malë të Zi? Po, dua të ju cek, ju falenderoj që më japet mundësi, unë isha kryetar në mandatin 4 vjeçar të Këshillit dhe zgjatja e mandatit tim ishte për shkak të zgjedhjeve të cilët ishin edhe zgjedhjeve që ishin në komunën e Tuzit në fund të vitit 2017 dhe kemi bërë përzgjedhje në pranverë prandaj të Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve, të kryetarit të ri. Në mandatin tim kam arritur një herë të konsolidoj punën e Këshillit dhe duhet cekur që kam punuar vullnetar pa kompenzim në Këshillin Kombëtar të Shqiptarëve të Malit të Zi. Faleminderit që më jepni mundësi që ta përsëris dhe ta cek. Ndoshta nuk është e njohur për opinionin, natyrisht. Kjo ka të bëj edhe për arsye që shpesh herë neve na përvishën disa punë të cilat në vërtet nuk mund t'i demantojmë, por duhet të përsëritur. Në mandatin ton unë kam punuar mjaft që të stabilizohet puna kohës javore dhe kemi punuar më së një vit e gjysmë në transformimin e kohës javore nga pjesë e ndërmarrjes publike pobjeda dhe tani është ajo pjesë e cila punon në mbikëqyrjen e Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve. Dhe në punën e tyre unë kam pasur synim që mos të ketë ndikim politik në punën e gazetarëve të kohës javore. Sa është ngritur cilësia e kohës javore, është çështje e cilët i takon lexuesit, por nga ana teknike e pajisjeve janë stabilizuar situatat, ato tani kanë
kushtet edhe të ardhurat e rregullta. Ende ka nivelin e ultë të ardhurave personale, por janë diku 5 punëtor pa lektorin edhe cilët tani edhe mund të bazohen në një të ardhme dhe cilësia edhe shpesh jam drejtuar atyre që kjo është prodhimi ynë politik i shqiptarëve në Maltezi, cilët e kanë fituar këtë drejt në vitin 2002-2003 me kohë javore dhe duhet të runi. Dhe duhet të jeni të panshëm, por edhe të keni iniciativa. Tani nuk di sa jeni në ngjarje, është përzgjedhja e dytë është kryer në Këshillin Kombëtar të Këshillit Programor, i cili ka të bëjë vetëm me anën programore të funksionimit të kohës javore dhe besoj që edhe në këtë mandat do të rivërtetohet që është stabilizuar një gazetë e cila për ne duhet të jetë analitike dhe të jetë ajo dëshmitare e aktiviteteve tona si kombë në Maltezi, jo vetëm si politik, mas së pakti, por edhe nga jeta shoqërore, kulturore, nga aspekti i zhvillimit të rinjve, të fëmijëve, ka një shumë lëmi ku mund të fokusohen dhe besoj që do të dëshmojnë të ardhmen. Kemi punuar shumë në Këshillin Kombëtar Shqiptare për përmirësimin e gjendjes së arsimit në gjuhë shqipe. Kemi pasur konferenca, kemi sugjerimet tona nga viti 2014 janë dërguar ministrive, ambasadave dhe aty është ngritur një komision i cili ka punuar mjaft për jo vetëm ndryshimin qoftë librave, qoftë toponimeve etj. Pastaj ministri ka pranuar shumicën e këtyre propozimeve dhe tani është në fazë realizimi i këtyre kërkesave. E di se duket 6 vite, por për shembull nuk është vetëm arritur e Këshillit Kombëtar, normalisht secili individ apo drejtor shkolle apo prind i cili ka reaguar, ju e dini që ligjërisht është mundësia që secili mësimdhënësit të njohin gjuhën shqipe nëse duhen t'i drejtohen, në të japin mësim klasave në gjuhë shqipe. Në të kaluar nuk ishte rast, di se situata e dyfisht në komunën e Tuzit, kjo situatë është fare në zgjidhje. Në komunën e Ulqinit ende ka ku nuk respektohet kjo dhënë, ka për shembull mësimdhënëse e cila është e privuar nga orët, por vazhdimisht punojnë. Një element ku kemi pasur një punë të mirë fillt është në sigurimin e lektyrave dhe mjeteve mësimore për shkollat në gjuhë shqipe. Kemi pas një serial aktivitetesh si Këshilli Kombëtar dhe kemi pajis me një sumë të konsiderueshme në të holla për lektyra në gjuhë shqipe, shkolla fillore të mesme. Dhe kemi punuar mjaft kohë e cila nuk është dukur në shënimin e festave kombëtare të shqiptarëve, të ditës së mësuesit dhe 28 nëntorit, dhe regjistrimin e studentëve në Shqipëri dhe në Kosovë. Është nostrifikimi, domethënë puna administrative është shumë e madhe. Çka duhet cekur këtu kur pyetni për Këshillin Kombëtar Shqiptar apo për funksionin kryetar, është që ende pritshmëritë nga Këshilli Kombëtar i qytetarëve i duket që Këshilli Kombëtar ka një forcë ekzekutive. Ende ne si shoqëri, apo edhe unë si kryetar, por edhe kryetar të mëhershëm e tanishëm, kemi pas çdo herë sfidë si të ulen në tavolinë gjithë bashkëbiseduesit politik dhe në një mënyrë të shprehin interesat tona politike, sepse Këshilli është i formuar në një mënyrë që ka përfaqësues politik dhe përfaqësues të cilët janë elektor. Besoj që tani në këtë mandat edhe më tepër kërkesat e Këshillit Kombëtar të shqiptarëve do të jenë të më mirëpritura nga institucionet e ndryshme dhe jam i sigurt që edhe kryetari Nika do të vazhdojnë një punë i cili të dini Këshilli Kombëtar Shqiptarëve, unë jam krenar për atë punë në vitin 2014 deri në fund të vitit 2017 apo fillim 18 kur e kam u theq, nuk ka pasur afera dhe një konsolidim i situatës financiare të cilën ne kemi bërë është edhe rezultat i do të thoja ndjenjës përgjegjësisë ndaj atyre që na kanë përgjithë që ti përfaqësojmë. Aktualisht jeni nënkryetari i Parlamentit të Malit të Zi,
faktikisht i vetmi deputet shqiptar nga Partitë Shqiptare në Maltëzi. Gjatë kësaj kohe keni dhënë disa nisma në parlament, disa prej të cilave janë realizuar. Cilat janë ato çështje në të cilat do të fokusoheni gjatë mandatit tuaj të deputetit në parlamentin e Malit të Zi? Po, neve na është dhënë mundësia në këtë mandat një përgjegjësi më e madhe, që pasi që jam vetëm unë përfaqësuesi i subjekteve politike shqiptare, apo sipas kushtetutës përfaqësuesi autentike shqiptarëve në Maltëzi në Kuvendin, që duhet jemi në mundësi të përfaqësojmë dhe të parashtrojmë kërkesat e shqiptarëve në mënyrë sa më të mirë. Si një kryetar, unë tani kam shumë kushtet më të volitshme sa i takon punës së përditshme, sepse kam këshilltarët, kam mundësi të kem këshilltarë dhe këshilltarët besoj që shumë qytetarët të cilët kanë punuar me to e shohin që përzgjedhja ime për këto këshilltarë ka qenë përzgjedhje profesionale dhe besoj që këtu kemi shumë çështje të cilat i cekim, i punojmë ditë për ditë, të i drejtojmë institucione të ndryshme, të cilat kanë bëjnë jo vetëm me çështjet individuale të njerëzve, por edhe me përfaqësimin të kërkesave të cilat do të jenë më të mirë për bashkësitë tona. Kemi punuar, kemi lobuar shumë për shembull për hapjen e kalimeve të reja kufitare apo për aktivitete infrastrukturore, investime të ndryshme, për qoftë kja dinosh Grabom, e cili është kalim kufitar, treshit Grabomit, e cila është realizuar edhe në saj të iniciativës së diasporës, pastaj ndaj kryetarit Marković. Por kryesore është që atje është nisur puna dhe besoj se shpejti do të ketë një lidhje më të mirë në mes të shqiptarëve plavës së Gucis dhe qendrës këtu në Podgoricë. Kjo duhet të jetë vetëm bosht i zhvillimit të rrugës së re për Deçan në Plavë dhe në drejtim të përgatitit të Ulqinit. Kjo do të thotë se ndoshta arritja apo puna nuk do të jetë konkrete qoftë në numrin e punësuarve apo në të ardhurnat për një komunitet, por efekti afatgjat do të jetë, besoj, dikur nuk do dihet kush ka punuar, kush ka lubuar për këtë punë, por kryesore është që qytetarët këtu ta shohin perspektiven e vet, sepse po shohim është një trend i cili unë kam diskutuar shumë edhe më shpesh edhe me deputet qoftë nga Kroacia, nga Slovenia, të cilat janë të tillë, të cilat edhe atyre rinia ikën nga vendi dhe kjo nuk janë vetëm shkaqe ekonomike, janë shkaqe ekonomike ndoshta më tepër të theksuara për ne këtu, por për atje jo. Është edhe një proces i globalizimit, të rinjt i dinë të drejtat mundësit dhe duan më mirë. Duan më shpejt, dhe kjo është përgjegjësia e politikës që të shikojnë, të sigurojnë të mundësi. Gjatë veprimtarisë suaj, shumë vjeçare, nuk kanë munguar as vlerësimet dhe çmimet. Një ndër ta është edhe së fundmi në vitin 2019 një vlerësim nga Gazeta e Alpeve me çmimin e madh Dardania. Si jeni ndjerë kur mësuat se jeni fituesi këtij çmimi, u dekoruat me këtë çmim dhe a e keni pritur një çmim të tillë? Po dua të them që përzgjedhja i falenderohem mikut tim zotri Ramis Lusha, i cili është një aktivist i palodhshëm. Edhe sikur mos e kishte përzgjedhur, ka shumë personalitete të cilat sigurisht kanë merituar një vlerësimin e tyre për këto aktivitete. Unë i falenderohem edhe juve që e çmoni, por këto janë vetëm një kohë e vogël kënaqësie, të cilën ndoshta shpirtore e ndjen njeriu që dikush t'i thot faleminderit, sepse ne kemi nevojë edhe për përkrahje të vazhdueshme, nuk kërkom nga qytetarët apo nga votuesit tonë durim, por besim. Kur besimi hupet, atëherë është problem edhe për politikan, edhe për secilin aktivitet, dhe nëse besimi është i hupur, atëherë rezultatet vonojnë. Kështu që këto momente vlerësimesh janë momente të cilat janë të vogla, domethënse, por sigurisht nuk janë ato të cilat janë motivin për punë. Pres që në të ardhmen ne të jemi
edhe më aktiv, si shoqëri jam duke folur, në shpalosjen e kërkesave tona, na duhet një kohë që të realizohen ato, por sigurisht duke ditur që korniza kryesore është bërë, integrimi në Bashkimin Evropian, antarësimi në NATO, kjo do të thojë që të drejtat nuk mund të na mohohen, do të arrijnë, por në çfarë forme atëherë kjo është esenciale për qytetarin. Qytetari nuk i pengon pjesa vogël, qytetarit i pengon e pa drejta. Dhe ne duhet sigurohemi që ta ndjejnë që dikush mendon që për drejtat e qytetarit. Po. Atëherë është edhe një pjesë të cilën neve do donim natyrisht edhe shikuesit të mësojnë se çfarë bën apo me çfarë merret nën kryetari i Parlamentit të Malit të Zi gjatë kohës së tij të lirë dhe a keni juve kohë të lirë për veten? Po, unë kohë të lirë në një moment të jetës kam menduar që nuk kam. Këtë cek në një periudhë duke punuar këtë punë edhe në biznesacion të Ulqinit, të cilit ka qenë një punë profesionale të cilet më ka pëlqyer kështu, por për zgjedhje politike ndoshta ka ndërprer atë aktivitet. Kam munduar që të punoj dhe atyre që më kanë japë besimin, për zgjedhur të jenë të kënaqur me punën time. Por në vitin 2018, vërtet në fillim, 2 vite nga dita sotme, më ka pasur intervenim në zemër, kisha një para infrakt ku ka rezultuar me 4 stenta, dhe nga e moment e shok që mund të sigurohet koha e lirë më tepër, duhet kujdesur shëndeti dhe cili shikon këtë emision duhet të dinë që shëndeti është diçka që nuk zaventsohet, kurse ne të gjithë jemi të kalueshëm. Dhe kalimtar jemi në këtë jetë, që ata të vjetrit thonë na vetëm bam hije përmi tokë se përndryshe jemi të vegjël. Por sado që jemi të vegjël, nëse punojmë së bashku, nëse jemi të afërt njëri me tjetrin, dhe kënaqësitë e jetës do t'i kemi më të mirë. Unë kam shumë qef, për shembull detarin, apo peshkimin, apo kam shumë qef me shokët e mi të bisedoj për tema të ndryshme, nga njëherë kjo mungon, edhe i shak që dhe shokët mendojnë që ka shumë aktivitete apo më ka ndryshuar politika, besoj nuk më ka ndryshuar politika aq shumë, sepse dhe kohën e lirë ja kam dedikuar qoftë familjes, qoftë shoqërisë ka kufi. Zotin Nimanbegu gjithashtu është një fakt i cili qëndron që jeni njohës i mirë i disa gjuhëve të huaja, qoftë ajo angleze, italiane, franceze, por më së bukur i tingëllon ajo gjuha shqipe, sidomos kur juve në parlament përshëndesni në gjuhën shqipe. Si ndjeni në ato momente duke ditur se një audiencë gjërë shqiptare është duke ju ndjekur? Po, kjo është një aktivitet i cili tani përdorimi i gjuhës shqipe në Kuvendin e Malit të Zi kemi punuar shumë, do të thoja, me deputetin Mehmet Bardhi. Edhe deputeti Vasil Sinishtaj, po ashtu, edhe një gjelosh e ka folur në gjuhë shqipe, edhe para meje edhe me mua. Por tani gjithsesi dua ta theksoj se është nga foltorja që jeni të drejtuar të gjithë deputetëve të tjerë. Dhe kemi punuar në vitet, do të thoja, 2011-2012 që të implementohet e drejtat të cilat jepet me rregullore të kuvendit. Në vitin 2014-15 ka pasur tentativa edhe janë hapur bile konkurse për punësimin e përkthyesve në Kuvendin e Malit të Zi, por nuk ka rezultuar me punësimin e përkthyesve të gjuhës shqipe, por ndryshimi i kryesimit të kuvendit me kryetarin Kreokapić Mandej Pajović dhe drejtimi im kryetarit Pajović, vizita e tij dhe mos harroni vizita e Lirë Metës në Kuvendin e Malit të Zi, drejtimin e gjuhës shqipe ka ndikuar që edhe politikanët malazes të kenë këtë dhe tani kemi një shërbim i cili në çdo moment është në sallë dhe është në disponim që ne të drejtohemi në gjuhë shqipe apo të përkthejmë nëse ka nevojë. Dhe këto janë disa rezultate të cilat në të ardhmen shpresoj do të shfrytëzohen edhe të avësojnë më tepër.
sepse tani duhet punuar edhe në drejtimin e institucioneve të gjuhës shqipe që ne të shfrytëzojmë edhe ne atë drejt. Unë nuk jam i kënaqur si avancohet përdorimi i gjuhës shqipe në për nivelet komunale apo institucioneve ku kemi ne mundësi të avancojmë më tepër, dhe kjo i takon secilit politikan të punojë më tepër në këtë drejtim. Dua të lëvizoj komunën e Tuzit për shembull që ato të vite me radhë nga themelimi vendimet e veta i botojnë jo vetëm në gjuhën malazeze, por edhe në gjuhën shqipe, e cila ka munguar në komunën e Ulqinit vetëm për shkak të vullnetit apo ganës financiare, që është e patolerueshme të jetë e tillë. Dhe ky është ndoshta një apel publik që edhe komuna e Ulqinit ta shfrytëzojnë drejtën e vetes dhe shpenzoj ato mjete, por ruajtja e gjuhës shqipe bëhet në mënyrë institucionale. Këtu në kuvendin e Malizi, edhe pse tani në këtë periudhë Malizi është në një periudhë tensioneve politike, jeni sigur që në të ardhmen tani çdo qytetar e din që ne kemi gjuhën tonë, kemi të ndryshme nga ajo dhe ky është qëllimi im kur shpeshherë përdori që ta dëgjojnë, ta shohin që edhe nga ana gjuhës jemi ndryshe, por ato ndryshime nuk janë të tilla që ne të jemi inferior. Në të kundërtën, ne si komp shumë jemi më afër gjuhëve të huaja se sa është një popullata slave, tradicionalisht nuk di çka është arsyeja, por gjuhat janë ato që na bëjnë të ndryshëm, por gjithsesi të gjithë jemi njerëz dhe besoj që në të ardhmen diferencat mes nesh do të jenë fare të vogla. Dhe pres ditën që edhe malazezët, pa dallim nacionaliteti e tjerë, të kemi vullnetin më të madh të mësojnë gjuhën shqipe, se jemi fëqinj me to dhe do të jemi edhe në të ardhmen. Zoti Nimanbegu, ishte vërtet kënaqësi që sot gjetet kohën për neve dhe u bët pjesë e emisionit Hapësirë Lirë. Duke ju falendëruar jashtëzakonisht për këtë rrëfim të sinqertë dhe duke ju dëshiruar suksese në punën tuaj, e cila nuk është fare e lehtë. Shumë faleminderit. Faleminderit juar për ftesën dhe përshëndes edhe një herë teleshikuesit e TV Boinit. Faleminderit. Miq të nderuar, dua t'ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, duke ju dëshiruar shikim të këndshëm të programit tonë në vazhdim. Mirupafshim.